Mbylli aplikimeve në fund të muajt shkurt për parcelat e plajit këtë sezon veror I ka hapur rrug fazës tjetër. Dërsa temperaturat testinës kanë kryuar mundësi edhe për të shëtitur për gjatë vijës bregdetare. Me që sa shpejt për të bërë plajt në situatën e kryuar, linë natyrë shumë pyetja. A do të në kushtoj më shtrejnë frekuentimi plajit këtë vit? Pavarësisht rritjes të çmimeve që ka shoqëruar këtë periudhë, përdorimi I shezlonëve në plazh do të kushtojë më shtrenjtë gjatë këtij sezoni turistik. Shkak është bërë çmimi I planifikuar për metër katror I sipërfaqes së rrërës që do të kenë në përdorim operatorët e plazheve private. Kjo rritje e çmimit nuk kushtohet nga situata aktuale, por është miratuar në paketën fiskale 2022 në fund të dhjetorit të 2021-shit. Tarifa e plazheve private ka pësuar një rritje në krahasim me një vit më parë. Konkretisht, tarifa për metër katror për plazhet private për vijën bregdetare të Durrësit, Trashëbullit dhe Ishmit ishte 400 lekë, ndërsa ajo për Katundin e Ri dhe Suklin ishte 120 lekë. Në vitin që jemi, tarifa është bërë respektivisht 500 lekë dhe 200 lekë. Kështu është rritur me 180 lekë. Kjo rritje e çmimit pritet të pasurohet në çmimin e shezlonëve gjatë sezonit veror. Ndërkaq, në dallim nga vitet e mëparshme, aplikimet online për parcelat e plazhit nisën muaj më parë nëpërmjet portalit I Albania dhe përfunduan në datën 27 shkurt.